Shiku sënderuar, u rikthehemi në studio për të vijuar tani edhe me të ftuarën e ditës. Për ditën e sotme, tema ditës e sotme është rëndësia 10 netëshit të fundit të Ramazanit. E ftuar me neve në mënyrë virtuale, unë kam kënaqësinë të ju prezentoj, është Mulaime Mihana Goga Bekteshi. Mulaime Mihana Goga është Mulaime në Bashkësinë Islame të Kosovës dhe është nga Ulqini. Mirë se erdhët dhe faleminderit që pranuat ftesën të jeni në mënyrë virtuale këtu me neve në televizionin të UTA. Mirë se ju gjeta, vërtet është nder dhe knajsi gjithmonë të jemi në televizionin tuaj edhe t'ju drejtohem bashkëvendasve të mi në këto ditë të bekuara dhe të numruara të muajit të Ramazanit. Jemi në 10 ditëshin e fundit të Ramazanit, më saktësisht sot është dita e 25 të agjërimit. Na tregoni çfarë duhet të bëjmë në këto ditë të mbetura? Vërtet, dal ka dal, Ramazanit po i vije fundi, këti muajit bekuar edhe fisnik, atmosfera shpirtrore e cila ka sjell një ndryshim pozitiv, si në nivelin individual, ashtu edhe në nivelin shoqëror, kështu që Ramazani që nga dita e parë ofron mundësi të mëdhaja që ne të korrim gjithë ato mirësit më dhaja të Zotit në muajin e begat Ramazanit. Pra, në 10 ditëshin e mshires, në 10 ditëshin e dytë të faljes me kateve, dhe tash jemi në 10 ditëshin e finales, apo jemi në 10 ditëshin e fundit, pikës pari uroj që Allahu gjithve të ne ketë pranuar gjitha punët e mirat të cilet i kemi ba për Allahu në Gjeleshanuhu, duke ju bashkan gjitur bashkë me agjerimin edhe gjitha punëve tjera të cilet ne i ba për Allahun. Vërtet, si kurse këdhe ditëshi i fundit e ka një specifik të veçant, sepse pejgamberi alejhi selam të regon Aisha, Zoti qofti knaqër me të që pejgamberi alejhi selam këto 10 ditë, si të themi, e ka shtërnguar rrypin, do thotë është përgaditur për një lidhje të madhe me Zotin edhe është distancu nga qëndrimi me njerëz, pra ka bërë i tikaf, izolim nga njerëzit edhe është vetmu vetëm me Zotin në mënyrë që të lutet në këto 10 net apo në këto 10 ditët e fundit. Qëllimi jonë si njerëz është që këto 10 dit apo 10 ditet e finales është shumë e rëndësi që t'i shtojmë adhurimet tona edhe këto ditet që na kanë mbetur, sepse i tillë ishte pejgamberi alejhi selam, përveç vetë vetes ti që ka përgatit veten që të kryjë namazin, të bëjë ibadet, të lutet Zotit, sepse pejgamberi alejhi selam thotë, kur ju i ngritni duart nga qielli, asnjë lutje nuk është e kthyer mrapsht. Kështu që ne si njerëz kemi nevojë që Zoti na i plotësoj lutjet tona. Andaj në këto 10 ditë dhe në këto 10 net mundohemi që sa më shumë të bëjmë lutje, sa më shumë të bëjmë namaz, sa më shumë të bëjmë edhe namaz natës, sepse është një përgjegjësi shumë e madhe dhe e bukur e këndshme edhe në qytetin ton organizimi i faljes namazit natës, sepse sinqerisht se cilit nga ne na ka munguar shumë kjo atmosferë tash 2 vite që ishim me heret në pandemi, edhe sikur se po me duket kemi qenë të përmaluar që të shijojnë këto ditët e bukura të mbetura të Ramazanit. Pse duhet mundohemi gjithë ne të shijojnë? Sepse asë njëri nga ne nuk e dima do t'jemi në gjendje që Ramazanin që vjen të agjerojmë apo të arrim prap Ramazanin. Për këtë arsye, një këshillë e bukur e gjithë njerëzve është që kur të bëjmë namaz, bëjmë namaz sikur se është ai namazi i fundit, se sikur se secili nga ne të mendon që nuk do ta kemë më shansin që të bëj namaz, të bëj punë të mira, të lutem Zotit, të mi pranoj gjithë ato dëshira të cilat unë i kam, atëherë janë shansi ideal, shansi i muajit Ramazanit. Pra i kemi edhe disa ditë të mbetura, e këto ditë të mbetura të mundohemi sa më shumë që të bëjmë ibadet Allahut dhe të largohemi nga punët e këqija, vetëm që të arrim kënaqësinë e Zotit, sepse vërtet nëse ne i afrohemi Allahut, atëherë Allahu ka më qenë afër neve. Amin, shpresojmë që të na pranoj Allahu këto ditë të agjërimit dhe ne e dim që në 10 netëshin e fundit kërkohet edhe nata madhërushme, nata e kadrit.
kur, se si mund të bëjmë në këtë natë lutje dhe çfarë duhet të praktikojmë më tepër? Po, gjithsesi, ëmbëlsira këtyre 10 natëve është e tillë për shkak se natën e kadrit ne duhet ta kërkojmë në natët tek, siç është nata 21, 23, 25, 27 ose 29. Çka nën kupton me këtë që 10 ditë kalojnë shumë shpejt. Por të mundohemi ne në këto 10 natët tek ta kërkojmë natën e kadrit. Edhe nëse arrim njërë, nëse bëjmë ibadet vazhdushëm, nëse shkojmë e falimi në xhami, nëse falim namazin e taravis, nëse falim namaz nafile apo namaz vulletar, po dëshim që kemi me arrit natën e kadrit, nëse do thot jemi të vazhdushëm. Tash e ka pyet pejgamberi alejhi selam gruaja vet Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, i ka thonë, ja Resulallah, nëse unë ndjej edhe shof që kjo është nata e kadrit, çfarë si duhet të lutem një farë forme? Çfarë i thot pejgamberi alejhi selam? O Aisha, lutu, thot, o Zot, ti e falës, e don faljen, andaj me fal mua. E këtu, me fal mua, mund të shtim edhe prindërit tanë, fëmijët tanë, gjyshërit tanë, dadallarët tanë, familjarët tanë, tezët tona, halët tonë, gjithë mund të shtim në këtë lutje. Sepse, nëse ne lutemi edhe për të tjerët, po dëshim që me laqet ka me thonë, ashtu qoftë edhe për ty. Kështu që asnjëherë një besimtar i cili bën lutje edhe për të tjerët, nuk është në humbje, por është gjithmonë në një fitim shumë të madh, e cilin fitim pa dëshim që vetëm Allahu mund t'ja shpërblej. E si duhemi të lutemi në këto 10 natëshin e fundit, apo më saktësisht si është lutur pejgamberi alejhi selam? Po, pejgamberi alejhi selam, ashtu si kushte që e riceka më heret, përveç që është zgjuar, ai, edhe është mundu që ta ngjallë të natën. Qëllimi është që me ngjallë natën. Me ngjallë natën me çka? Me lutje, me ibadet. I ka zuar edhe antarët e familjes, që edhe ato quhen të falen. Tash, qëllimi është që ne, kur lutemi, është se në këto 10 net, apo këto 10 net finale, e kemi atë natën e kadrit e cila e ka një vlerë shumë të madhe. Për këtë arsye ne mundohemi të shtojmë ibadete, të shtojmë punët e mira, sepse se cilin nga ne sigurisht që kur ta bën një përllogaritje, Zoti e din sa ka me na dhënë jetë. Mirë po, vlera e asaj nate të kadrit është sikur se të agjërojmë 1000 muaj, sikur se të bëjmë ibadet 1000 muaj, apo 84 vite. Çka është qëllimi? Që ne Zoti na gjej duke bërë ibadet. Kjo është një ofertë e cila na vije një herë në vit. E këtë ofertë një herë në vit duhet mundohemi secilin nga ne ta shfrytëzojmë shumë edhe ka të sillemi sikur se që ka thënë pejgamberi alejhi selam të kërkojmë e të lutemi. O Zot, ti je falës, e don faljen, andaj me fal mua. Njëkohësisht me këtë lutje, secili nga ne në brendësinë tonë të mbrendshme kemi ndoshta ndonjë dëshirë cilën kena dëshirë me na plotësu Allahu xhaleshanuhu, e kjo vetëm e vetëm ne e dim në mbrendësinë tonë, andaj mos ta kursejmë vetën tonë që të drejtohemi ati që ajna ka kriju, ajna i ka falë gjithat mira, ajna ka dhënë shansin e muajit Ramazanit, ajna ka dhënë shans me shiju këto ditë edhe t'i lutemi Zotit për gjitha ato nevoja që kemi ne, për gjitha ato nevoja edhe personale edhe të përgjithshme, t'i kërkum Zotit me na falë, na i fshin gjunahet, pra, qëllimi është që i tërë muaj i Ramazanit, por gara është në finale. Gara në finale është që nga Ramazani dalim të pastruar nga mëkatet, dalim të pastër. Ne prapë jemi njerëz cilët bëjmë gabime, mirë po shansi në Ramazan është që ne ta përmirësojmë veten tonë e ky përmirësim të reflektoj edhe 11 muaj të tjerë që ne
të bëjmë punë të mira edhe të jemi besimtar të mirë. Sepse fundi fundit, një ditë para Allahut kemi me dalë se cilin nga ne. Edhe Allahu ka me në marë në pytje për punët dhe veprat tona të cilët ne i kemi bërë. Për këtë arsye, shansi i Ramazanit, apo shansi i këtyre 10 ditësh të finales, apo shansi edhe i natës kadret, është që se cilin nga ne të bëjë një përllogaritje, thotë, mos i kam hyrë dikujt në hak, sepse Allahu është gjykuesi i drejtë, mos të mundojmë dikën t'ja helmum shpirtin, por të mundohemi të flasim mirë, ose nëse nuk mundemi të flasim mirë, të heshtim. Amin, shpresojmë që të jemi në rrugë të drejtë dhe të zbatojmë këto çfarë jeni duke na thënë ju. Por për çfarë, përveç lutjeve, çfarë duhet të bëjmë ne si musliman në këtë muaj të madhërueshëm? Po, përveç lutjeve e kemi shansin që të japim sadak. Përveç sadakës, ta japim edhe sadakatul fitrin. Sadakatul fitri jepet në këtë pjesën e fundit të Ramazanit, apo në 10 ditëshën e fundit, para se të falet Bajrami. Ku është qëllimi kësaj? Sadakatul fitri është obligim për gjithë muslimanët moshritur në mënyrë që ndoshta edhe ne gjatë agjerimit kemi bërë ndonjë lëshim, ndonjë gabim, ndonjë mëkat, e sadakatul fitri pastron agjerimin. Qëllimi është që sadakatul fitri jepet, do thotë, në këtë pjesën e fundit, në 10 ditën e fundit të Ramazanit, edhe mundohemi me përmbyll Ramazanin që në fund të Ramazanit me dal pastër, me dal të falur prej Allahut, me dal me pa mëkate. Ky është edhe qëllimi final i Ramazanit, se sikurse të gjithë ne besimtarët, të cilët agjerojmë, edhe bëjmë punë të mira, sikurse që e ndjejmë mas Ramazanit, asa bukur ishte, asa bukur i shijuam ato ditë, asa produktiv ishim, asa punë të mira mundëshim me bë. Pse rahmeti Allahut edhe dyrt e xhenetit ishin të çelura, edhe mundësia që secili nga ne të kontribuoj të bëjë një punë të mirë, ashtu sikurse që edhe iftari madhor që u bë atje në ulqen vërtet me të kënaqë shpirti, shkaku që muslimanët janë vëllezër, ne duhet jemi për njëri tjetrin, edhe kjo duhet jetë në mënyrë të vazhdueshme, sepse pejgamberi alayhis salam thot, besimtari për besimtarin është pasqyrë, do thot, ne duhet jemi, mundohemi që t'ja bëjmë një zgjidhje, jo t'ja vështirësojmë një zgjidhje. E shembulli është që në Ramazan të mundohemi që t'i ndihmojmë edhe në aspektin monetar, por edhe në aspektin e fjalëve dhe punëve të mira. Pra, përveç lutjeve, ta japim sadakatul fitrin. Përveç sadakatul fitrin, të japim edhe sadakat të zakonshme, sikurse që japim secilin nga ne, në mënyrë që ditën e Bajramit gjithë njerëzit spaku të jenë të lumtur, të kenë një gëzim në veshjen e tyre, në dukjen e tyre, sepse ato plagët shpirtërore ne nuk mund t'ja mbyllim dikuj, po spaku mundemi që t'ja themi një fjalë të mirë, sepse vërtet se cilin nga ne, sikurse ta bëjë një përllogaritje, edhe mos t'jemi të shkujdesur, sepse pejgamberi alayhis salam thot, janë dy cilësi cilët shumë prej njerëzve nuk ju kushtojnë shumë rëndësi. Ato janë, thot, shëndeti dhe koha e lirë. E ne, kur e kemi shëndetin, i harrojmë disa gjëra, por edhe kur është koha e lirë, nuk përkushtohemi. Për këtë arsye, thot pejgamberi alayhis salam, përderisa kemi shëndetin, edhe kemi mundësi me bëjë një punë të mirë, ose me mësu diçka të re, sepse Kurani ka zbrit në këtë muaj bekat Ramazanit. Fjala e parë që i ka zbrit është lexo, mëso, studio. Pra, që na nxit që ne të mësojmë, të edukohemi, të arrijmë, sepse nëse ne mësojmë, edukohemi, arrijmë, atëherë pa dyshim që kemi me pas mundësi me qenë të dobishëm për të tjetë, për tjetërin. A nëse nuk jemi prej atyre të cilët lexojmë, mësojmë, studiojmë, atëherë pa dyshim pse duke mos pasur njohuri, nuk kemi mundësi që të me pas me dhënë kontribut edhe dobi për tjetërin. Për këtë arsye, Kurani, fjala Allahut, muajin Ramazan, shansi i punëve të mira,
është që edhe nëse dikush sot ka neglizhu, deri sot thot valla sot po du me bë një namaz, sot po du me dhon një sada, sot po du me dhon sada katol fitrin, sepse fundi fundit, se cili nga ne kemi me hynë në vorë me punët të cilët i kemi bë për Allahun Gjeleshanu, kështu që është shumë e rëndësishme, sepse Allahu Gjeleshanu në ajet të Kurani thot, unë jam ai që vëzhgoj punën tuaj. Allahu vëzhgon çdo punë të cilën ne e bëjmë, edhe vlerëson çdo punë të cilën ne e bëjmë, sepse përsëri thot, unë nuk ja humbi mundin asnjërit prej jush, mashkull apo femër qoftë. E kjo na nxit që secili nga ne të bëjmë kontribut sepse një ditë kemi më gjetë te Allahu Xhaleshanu. Amin. Ne na treguat se si duhemi të lutemi, çfarë duhet të bëjmë në këto 10 ditë të fundit, por me çfarë adhurimi duhet të specifikojmë këto 10 ditë të fundit, sepse siç e thamë edhe më herët na treguat se duhemi të japim zekat, të falemi, të lexojmë Kur'an, por diçka më specifike, çfarë duhet të bëjmë shtesë? Shtesa e vetme është që netët e Ramazanit me shfrytzu natë për natë. Kur them natë për natë, aktiviteti i jetës së muslimanit në një ditë të Ramazanit është me një përgjegjësi shumë të madhe. Pse them përgjegjësi shumë të madhe? Për shembull, mbas syfyrit presim kohën e namazit sabahut. Mas sabahut ta shfrytzojmë me lexim Kurani, që të arrijmë ta përmbyllim leximin e Kuranit në këtë muaj begat Ramazanit. Pastaj, koha e namazit të drekës, pas namazit prap të bëjmë namaz na file, të lutemi prap me lexim Kurani, prap namazin e iqinist, namazin e akshamit, tani namazin e acist, taravia, edhe namazin i natës. Mos ta neglizhojmë namazin e natës. Asë një herë të vetme. Do thot, namazin i natës, në këto 10 net, është vërtet diçka që vrehet edhe reflekton edhe në qytetin e bukur ton të Ulqinit që njerëzit zgjohen, për çka zgjohen? Zgjohen me lutë Allahun, me na i falë Zoti gjunahet, me na bashku Zoti ja Rabin Xhenet me gjithë dashurit tanë, me na bë prej atyre cilët vazhdimisht bëjnë punë të mira. Pse them vazhdimisht bëjnë punë të mira? Sepse e mira është ngjitëse. Nëse kena me qëndru me një njeri që bën punë të mira, edhe ti do të bësh punë të mira. Nëse qëndru me një njeri që bën punë të këqija, pa dëshim që edhe ne do të jemi prej atyre cilët bëjnë punë të këqija. Për këtë arsye, kemi kujdes çdo pore tjetës, si e kalojmë kohën, me kënë shoqërohemi ne edhe fëmijët tanë, sepse pejgamberi alayhis salam thotë, shoqërimi me njerëz të mirë, thotë është sikurse me shku në shitoren, ku shiten parfuma, edhe nëse nuk e blen asnjë parfum, ti ke me marrë një herë të mirë. Thotë, a shoqërimi me njerëz të këqi, apo me njerëz cilët shkojnë në rrugën e haramit, thotë është sikurse me shku te farkatari, edhe nëse nuk ke me pas asnjë punë te farkatari, tesha do ka me t'ju ardhë e rekeqe. Kështu që mundohemi se cilin nga ne të përzjedhim shoqërin, të përzjedhim një shoqëri e cila i përkushtohet Allahut, sepse asnjëherë, asnjë dëmë të vetëm, ne nuk kemi nga një njeri i cili i bindet Allahut, i nështrohet Allahut, por vetëm e vetëm kam e na nxitë për punë të mira, për namaz, për agjerim, për zgjatjen e dorës dikujt që ka nevojë, për fjalën e mirë e jo për fjalën e keqe, për respektin e ndërsjell duke ja nisur prej familjes rrethet të ngushtë e duke vazhduar deri tek rrethi më i gjarë. Lusim Allahun që në këto 10 ditë dhe 10 net të fundit që gjithë popullatën tonë në Ulqin Allahu t'i begatof me të mira, ju dhash të mira në dynja e ahiret, ju pranov gjithve ditët e agjerimit, ju plotësoft Allahu çdo lutje cilën e keni bërë, çdo mungesë cilën e keni, Allahu ja kompenzoft, a e din në mënyrën që është më smirit, se vërtet është një kënaqësi e madhe ku shef shumë vajzë dhe shumë djemë të ri të cilët agjerojnë edhe i përkushtohen Allahut, sepse pejgamberi alayhis salam ka thënë, besimtari ka dy gëzime,
gëzimin kur do të takohet me Allahun edhe gëzimin kur çel iftar. Vërtet se cilin nga ne edhe ju moderatore e nderuar e keni ndje ëmbëlsinë e besimit momentin kur keni çel iftar, sepse e din që agjerimi është një adhurim i cili nuk ka asnjë hipokrizi, bëhet i vetëm për Allahun, edhe kur çel iftar, a sikurse e kam përmbushur ditën time, cilën e kam agjëruar për Allahun, ta bën një ndjesi të mirë, e këtë kush e shijon? Vetëm ai i cili e ka provuar agjërimin. Kush e shijon namazin? Vetëm ai që e fal namazin. Kush e ndjen dhënurit ndihmës njerëzve të tjerë? Vetëm ai person i cili ju ka dhënë të tjerëve e din se sa ndjenjë bukur është kur ti jep edhe pret shpërblimin e Allahut, jo të njerëzve, pret shpërblimin e Allahut, sepse Allahu asnjërit prej jush nuk do t'ja humb asnjë mund të cilën e ka bërë. Edhe ne për gjitha këto të mira, edhe për takimin e ditës së sotme, edhe për agjërimin e ditës së sotme, edhe për veprimin e punëve të mira, falenderoj Allahun me gojë dhe me zemër, sepse Allahu thot në surën Ibrahim, nëse ju falenderoni, unë u ashtoj të mirat. Andaj, falenderit shumë që kisha shansin edhe mundësin që t'jem duke bartur një mesazh për bashkëvendasit e mi, duke ju dëshiruar agjërim të lehtë, vepra të pranuara edhe mundësi që edhe këto ditët të mbetura, edhe nëse janë pak të lodhur, të vazhdojnë garën finale deri në ditën e Bajramit, që ditën e Bajramit dalin të pastër para Allahut, xheleshanuhu edhe me veprat të pranuara. Zonja Mihane, faleminderit shumë, na keni kënaqur me këtë ligjërat të ditës së sotme dhe me këto këshilla për 10 netshin e fundit, pra e cila ishte edhe tema për ditën e sotme. Ne ju urojmë edhe juve një agjërim të lehtë dhe agjërim të pranuar dhe faleminderit shumë edhe një herë që ishit në mënyrë virtuale dhe ne ju presim me shumë kënaqësi që të ju kemi edhe këtu pranë në studion e televizionit Teuta, sepse ju jeni edhe një bashkëvendase e jonë, ja një ulqinake që jeton dhe vepron në Kosovë. Faleminderit shumë, deri dhe kënaqësia, ashtu si kurse që e thash më herët, është gjithmonë, të jem në televizionin Teuta, të jem para bashkëvendasëve të mi, të jem para familjarëve të mi, të cilët i përshëndes shumë, të cilët janë duke na ndjekur në mënyrë direkte, Zoti ju shpërbleft, vërtet intervistat në vendlindje, apo me bashkëvendasit e mi, gjithmonë janë të veçanta, edhe më japin emocione që gjithmonë kam dëshirë që se cili aty ta ketë një mundësi të mirë në çdo aspekt të jetës, edhe gjithmonë ju mbaj në lutjet e mia. Zoti ju shpërbleft edhe një herën, e për të mira, e me gëzime Bajramin, e gjithat mirat ju dhash Zoti, ndë një anë ahiret. Faleminderit shumë gjithashtu edhe juve, ishte kënaqësi që ju patëm në mënyrë të drejt për drejt. Shikues të nderuar, me neve në mënyrë virtuale ishte mula ime Mihana Goga Bekteshi, ku folëm për rëndësinë edhe ditëshit të fundit të Ramazanit.